Ej jo jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se vini te kjo video e re. Sot shqipe do luajmë një lojë që quhet Gropo dhe gjej brainrotat edhe tani do të gropojmë këtu dhe do gjejmë disa kafshë ose kutia. Varet çfarë gjejmë. Të shikojmë një blok Do me vra kutia, shi, u, ja. Ja, shqipe do të me gropu. Edhe duhet me i shit atje. Të shkojmë me base. Edhe prit sell. Ah, tu, prit. Want go to the sell everything. I want to sell my Çfarë këta shqipe? Ja, po, shita. Yes. 27, tash ku shkojmë, çfarë bëj këtu? Ja këtu, këtu. Do marr këtë shqipe, Aaron Berg. Iron është po pse dola për këtu më këtu këtu. Dola, do marr këtë shqipe, Iron Pic, oh jo. E bleva. Hajde vetëm të gropojmë. Ka mundësi shqipe gjejmë edhe ndonjë brainrot. U, vezë shqipe. Për dhe jashtë. Yeah, bro. Këtu do bëj, këtu do bëj, please. U të shes shqipe, shqipe. I want to sell my vez, my eggs. Do të shes vezën time, tham. Po qa kjo shqipe, a vezë? My base, po ke baza ime. Ah. Tani po. Ja, tash po shqipe, ja këtu. Hajde tani. Po të hapim vezën. Watch ads. Hajde tani. Flori Flora. Uuu! Një box 17. 22, ja, kena po kështu shqipe. Po unë shkoj këta, ti shes ta. Ti shes tu këta shqipe, këta blokat që kam këtu poshtë. Ti shes tu, yes. I want to sell records. Po. Ta bëj first person shqipe se duket më interesante. Do bëjmë shumë kështu. Hajde, hajde, ec, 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 ec. Kam bo shumë. My base, që ke baza ime shqipe? Yes, tani që ta shes, ta shes tu. I want to sell my, my cat. Po ku ti je në burg? I want to sell this. Kjo shqipe nuk ma shet këtë, se ti, të shi se di që të bëj. I want to sell my eggs. Ah, ta e vest. You don't have eggs. O shqipe, kjo kuti, a, këtu, po. Kjo kuti e një nuk shitet. Goodbye, goodbye, pa i ka nej. Dylan, të të blejmë këtu. Anë të blok. O, këtë shqipe s'di ku ta çojmë, kë? Ju qëri. Ah, këtu shqipe, ja tani e gjeta. Bro, se jo e bërë këtë pra. Pa të bërë sa të shqipe se... Ti thyshë në gume që këta kutijat. Ja, këto tani. Po këtë si merë? Ah, jo. Kjama këtu. Sa afër base-s të kam pas. Mishin hajtë të këgjë. Pika të jeti. E bërë të këtë. Të në shqipe do ikim të gropojmë pra. Përsëri do ikim të gropojmë. Ndoshta na gjejmë një brainrot më të mirë. Hajde, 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 hajde. Ma ka qumë edhe në shqipe si të Minecraftit. U veza tjetër. Veza tjetër prap. Dy veza shqipe. E, shqipe ti thysha sa më atë. Atë vezën, mo, bro. Ma, ja, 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 ja. Mo, mo, bro. I am reset in 10 seconds. Pa qa më bro, qa kjo? Ok, qa u bo këtu? O, bo reset. Gjithë loja. A, s'ka gjë. I am to sell my angers. Hajde reset. Hajde reset të shqipe, hajde tje, po i këtë hap këtë vezën. S'kam tradhun apo blloku lojën vetë? Hajde, 3, 2, 1, ta bëj catch. Pipi kiwi. 3 person. Mirë. Blejë më butë, bravo, sa? 930 lek. Nalo, nalo. Yes, e bëra dhe një vezë. O shqipe. Hajde, ta, ta shqip presim ta bëjmë catch, përsëri. Hajde, wa, jo, watch. Boni shumë ju. Team Cheesy, 4 për sekund. Ka shumë lek. Qa të të kësho kjo shqipen? Ma nxjerr me pikpyetje shumë. He, po pse s'kam më buksa. Ec, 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 ec. Um, para, dytën. Një më dyshen. Ah, s'kam lek. I kanë ishte vetë gjelë të gjytë. U, qa veze, po. A po të qipi qa veze? Yes. Tani hajde përsëri ta hapim edhe këtë vezën e shqipe. Hajde ta hapim. Ja shqipe u rikthyem, e kam ndalova pak videon të mbledh disa vezë këtu kam disa vezë, i kam silver, dy copë kam silver unë kon, edhe disa common. Tani shqipe po marr këtë box kotin, edhe po e shes tu. Kam për momentin 3430 lek. U, për t'i shesh edhe këta. Këtu. I want to sell my records. So. E 851 leka shqipe kam. 3851. Hajde shqipe, një gati të vim vezët. Hajde, let's go. Talpa di ferro. Talpa di ferro në qëlloi shqipe. Besoj që shqipe që në të ardhmen do bëj base më të mirë. Hajde këtu. Tim Cheese. Tim Cheese i prapë shqipe. Hajde këtu. Larry Li Larila. Larry Li Larila. Hajde këtu ke Silver Egg. Trippi Troppi. Trippi Troppi se në po përson. 12, yes, shqipe. Në qëlloi i mirë. Hajde tjetër. Trippi Troppi. Prap Trippi Troppi, yes. Këtu kam disa shqipe edhe tani po marr, u, sa kam po 1200. Përsëri po e marr shqipe. Edhe po e shes. Tani shkoj tek buy edhe të blej një të blej. Ah, po këtë. Ua që kam Robux-a. Për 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 Ja dhe një vezë shqipe. O shqipe për shty vetëm përsëri ta marr të mush base-in prap me vezë. Ose për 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 një moment. Hajde ta bëj pick up këtë ose jo jo. Ta bëjmë catch këtë vezën shqipe. Hajde, let's go. Hajde ke. Flur Flura. Flur Flura këtë dhe marr. Këtë dhe marr. Hajde dhe ti. Vetëm Trippi Troppi në shqipe dhe lej. Edhe të të different dhe marr. Ku është, ku është, jo, jo, jo. Sell, sell, jo, po. Që të një tek, I want to play këtu. I want to sell my brainrots. Ku është my brain? E para. Ta një shqipe si që thash dhe mus bej, mush. Dhe mush base-in me lucky blocka. Vetëm se këta dy t'i marrë të qenë fillim fare. Ti marrë të qenë këta dy në fillim. Trippi Troppi. Trippi Troppi. Di di janë Trippi Troppi, po prit. Tash është shqipe të mush prap base-in me lucky blocka, po e shty pak videon. Ja shqipe, por i kthyem, kam bërë disa lucky blocka, kam ka filluar disa vende këtu poshtë tek Lex, shikoni aty poshtë, diamant, gold edhe një çumçakiz. Kam filluar disa vende dhe unë jam i kam mbledhur e tani po hapim kët. Hajde diçka e mirë. Larry Li Larila. Larry Li Larila. Kë po shembull, po shembull diçka e mirë shqipe do i shes. Larry Li Larila. Larry Li po 2.5. Larry Li Larila. 7.7. Pipi Kiwi. Uh, 11. Këtë do e marr shqipe. Pipi Kiwi. Ja këtë jo. Flur Flura. Këtë jo. Tim Cheese. Tim Cheese. Këtë do e marr, këtë jo. Tani një shqipe kam këtu dhe disa lucky blocka. Ti vej këtu poshtë. Jo lucky blocka, kështu vezë më falni, vezë. Pik këta bëj këtë. E ta vej këtë. Piko këta bëj këtë ose du. Ta vej këtë me diamant. Këtë. Jo. Ta bëj pick up, ta vej vezën. Këtë dhe maj, këtë dhe maj. Pick up dhe vezën. Këtë dhe maj. Pick up dhe vezën. Këtë dhe maj. S'ka mua. Rregull. Për një vezë shqipe kishim bërë një, po s'ka gjë. Ta marr këtë tash sa po kjo, sa ka po kjo? 9500 shqipe dhe shesim. Në momentin kemi 23009 lek. Ta vëmë këtë parën. Tash ta vëmë këtë. S'kina më. Tani të hapim edhe këta vezët e fundit edhe do e mbyll videon. Hajde këtë. Talpa di ferro. Talpa di ferro këtë nuk do e maj. Hajde këta tre të fundit. Do hapi këtë pa e vend fare. Flur flura. Dhe këtë s'do e maj. Për më mirë për i marrë dorë shpejt shpejt se sa më slodhem. Këtë me diamant do e hap, hajde. Pipi kiwi. Pipi kiwi. I ka nesë mes të. U, këtë do e maj shqipe se ishte 8.8. Pipi kiwi. Hajde këtë. Tim cheese. U, yes, edhe ky na ra, edhe këtë do e maj. Këtë do e maj, jo, këtë do e maj, po, këtë po. Këtë jo. Ta maj këtë, e këto, këtë ta bëj. Tim cheese. Tim cheese. U, kam edhe një. Ja shi për kthem prap, a hapim edhe këtë. Pipi kiwi. Se ishte ky? Talpa di ferro. 6.6 po dhe maj, 11, 8 po. Me një këtë në base, ja, këtë jo, këtë jo. Vetë dy do shesë shqipe. O shqipe do bëj edhe një për ju. Edhe një. Edhe s'do bëj më. Do të mbledh edhe 5 vezë, e 7 vezë do mbledh shqipe. Prisni një minutë, të numëroj sa vene kam atje. Prisni një minutë. Ec, ec. 2, 3. 8 vezë shqipe të mbledh, dhe ma shumë jo. 8 vezë. Po prap po shqipe po e ndaloj videon sa shumë gjatë shqipe të kërku vezës, unë t'i marr me me vente du t'i marr. Ose për të bëj edhe i spat, sapat. Më të mirë. Këtë. Me 10.000 shqipe, hajde. Let's go. Tani prapë shqipe të shkëtim mbledh ata. Ja shqipe i kthyem, shikojnë sa boksa na kanë bërë, 25.000. Për market, hajde ta besoj. Shqipe i kthyem shqipe përsëri se pa ndonjë problem. Hapim këtë lucky block në parë. Frule frule, nuk do e vej. Hapim lucky block në dytë. Nuk do e vej as këtë. As këtë frule frule nuk do e vejmë. Çojmë këtë tjetërën. Po, tani shqipe këtë. Këtë të vejmë. Ja shqipe i vënë edhe lucky blocket e tjerë. Këtë ta shikojmë që na qëllon. Tim cheese nuk të e maj. Silver egg tripi tropin të e maj e shqipe. Kepër egg ta shikojmë që na qëllon. Nuk do e maj. Tani përsëri shqipe do i vë lucky blockat. Ja shqipe e vuna lucky blockat e tjera, hajde hapim këtë. Flur flurën nuk do e maj. Hajde shpejt hec. Hajde dhe këtë, dhe hapim. Nuk do maj as këtë. Hajde. Hajde këtë, hajde këtë. Tim cheesy. Edhe ta nuk do maj. Ka që ishte video për sot çuna dhe goca, besoj që të ketë pëlqyer. Nëse doni më shumë se kjo video mund të bëni like, subscribe, shtypini zilën edhe bye bye.